ne do të kemi tani një lidhje me gazetarin ton Igli Çelmeta për të mësuar detajet të tjera. Igli, të përshëndes. Përshëndetje Daliana, pas dy javësh hetimi intensive nga policia e shtetit, tash arritët të zbardhët ngjarja e 16 dhjetorit ku mbeti i vrarë në një lokal në rrugën Fadil Botinaku në Selit 49 vjeçari Edmond Papa. Më konkretisht policia e shtetit ka arrestuar një nga autorët e ngjarjes, identifikuar si Albano Velo 30 vjeç, i akuzuar për veprën penale vrasjen e paramendim dhe është pallur në kërkim edhe bashkautori i tij në krim, një 44 vjeçar me iniciale MK. Pas disa javësh hetimi policia shtetit ka arritur të zbuloj të gjithë dinamikën e vërtetë të ngjarjes dhe autorëve të ekzekutimit të 49 vjeçarit Edmond Papa. Janë sekuestruar kamerat e sigurisë në të gjithë zonën në rrugën Fadil Botinaku si dhe kamerat e sigurisë ku autori 30 vjeçari Albano Velo është larguar në këndë më pas është pritur nga një automjet tip Audi ku në automjet ndodhi 44 vjeçari me iniciale MK tashmë i shpallur në kërkim nga grupi hetimor për ngjarjen si bashkautor i krimit me 31 vjeçarin Albano Velo. Si ndodhën rëndomit të gjitha ngjarjet kriminale, autorët gjithmonë djegin automjet i cili përdoret në krim, por këtë rat, Albano Velo dhe 24 vjeçar nuk kanë djegur automjetin tip Audi, cilës kapur nga kamerat e sigurisë në zonë dhe është ndjekur gjithë itinerari që kanë djegur kjo automjet. Grupi hetimor ka zbuluar se 24 vjeçar me iniciale MK i cili ka qenë drejtues i automjetit dhe 31 vjeçari Albano Velo ai kanë ndjekur prej disa ditësh Edmond Papën, madje edhe ditën e ngjarjes, i cili ka udhëtuar nga Saranda drejt Tiranës së bashku me nënën e tij për të kryer disa vizite mjekësore në një spital privat në Tiranë. Në momentin që 49 vjeçari Edmond Papa ka mbërritur në banesën e tij, 31 vjeçari Albano Velo ka zbritur nga automjeti tip Audi i cili priste disa metra larg lokalit ku më pas Edmond Papa shkoi për të pirë kafe, ishte afruar dhe ka qelluar me nën plumbë. Më pas 42 vjeçari tjetër, i cili është bashkautor në ngjarje, ka pritur Albano Velo dhe më pas janë larguar me automjetin tip Audi. Menjëherë grupi hetimor ka identifikuar këtë automjet dhe ka arritur të zbulojë të gjithë vendodhjen e tij, duke zbuluar edhe prova të tjera të rëndësishme brenda në automjet, të cilët implikonin dy autorë të ngjarjes dhe kanë arritur edhe në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative të bënë arrestimin e 31 vjeçarit Albano Velo, i cili para grupit hetimor ka dhënë dëshminë e tij duke mos pranuar autorsinë e vrasjes, por grupi hetimor ka prova të forta që tregon implikimin e tij në vrasjen e 49 vjeçarit Edmond Papa. Ndërkohë po hetohet si shkak i ngjarjes së vrasjes prishja e pazareve dhe larja e sapave për pazaret e drogës në Greqi. Vrasja e Edmond Papës lidhet edhe me vrasjen e 27 vjeçarit Aleksandër Sadiga 6 muaj më parë në aksin rrugor Sauk Tek, i të cilët ju vendos tritol në automjet. Dyshohet se përplasja e tre grupeve kriminale në Greqi për trafikun e lëndëve narkotike është edhe shkaku i ngjarjes të fundit të ndodhur 6 muaj të fundit në sagën e vrasjeve si e vrasja e Aleksandër Sadika 6 muaj më parë, në 16 dhjetor vrasja e Edmond Papës dhe disa ditë më parë në Greqi ku ekzekutuan dy shqiptarë. Dyshohet se përplasja e tre grupeve kriminale për trafikun e drogës ka sjellë këto sagën e gjatë të këtyre vrasjeve. Aleksandër Sadika dhe autori i arrestuar sot si vrasës i Edmond Papës kanë lidhje shoqërore me njëri tjetrin, po ashtu edhe personi tjetër i shpallur në kërkim kanë lidhje shoqërore me Aleksandër Sadika dhe grupi hetimor ka dhe prova të tjera materiale që tregojnë lidhjen midis tyre. Dhe pista kryesore e hetimit është larja e sapave për prishjen e pazareve të drogës në shtetin Fshin në Greqi. Igli, të falenderoj për të gjitha detajet që përcolle në studio. Nëse kemi informacione të tjera, sigurisht faleminderit juve. Do të lidhemi sërish.